Do të njemi tani në detaje me zhvillimet kryesore deri në këto orë të ditës, siç njoftuam në titull kryesor, prej disa orësh, prej 3 të tillash mbahet peng dhënia e dëshmisë së ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj në komisionin e posaçëm ku ai është thirrur për të dëshmuar. Ka patur episode të ndryshme, aktualisht është ngecur në debatin se si do të jetë forma e dëshmisë së tij. Nëpërmjet komunikimit verbal, fjalëve, apo edhe nëpërmjet paraqitjes së dokumenteve apo pamjeve vizuale, siç është bërë një kërkesë. Detaje më të imcishme do të nësjellë tani Esiona Konomi, e cila prej orësh po qëndron aty për të ndjekur zhvillimet dhe për të nësjellë informacionet e fundit. E kam kolegen në lidhje live, besoj. Esiona, të përshëndes. Mirë, këto janë pamjet e mëhershme gjatë ditës së sotme, kur ish-ministri Beqaj u afrua në zyrat e kryesisë së kuvendit për të vijuar më tepër procedurat në komisionin e timor, ku ai ishte parashikuar që të merrej në pyetje. Kujtoj edhe një herë që debati ka qenë, le të themi, deri diku politik, është diskutuar dhe debatuar mbi formën që ai duhet t'jap dëshminë e tij, pamjet që po shohim janë hyrja e tij dhe akomodimi i tij në tryezën e këtij komisioni, ku do të ketë përballë pyetjet e deputetëve nga të dyja palët në lidhje me koncensionin e sterilizimit. Beqaj, ndërkohë, ka këmbgulur që të ketë një formë të tijën të dhënjes së dëshmisë dhe për të paraqitur prova dhe fakte që i vlerëson të rëndësishme. Kolegët ndërkohë më njoftojnë se Esiona Konomin e kam në lidhje për të na sjellë atë se çfarë po ndodh aktualisht. Aktualisht vijon diskutimi, Esiona? Përshëndes edhe një herë. Arlin, në fakt janë 5 orë ku duhet kishte nisur dëshmia e zotit Beqaj, por nuk ka nisur akoma dhe aktualisht jemi duke bërë pushimin e 4-t. U njoftua se një pushim 5 minutësh, por në fakt do të jetë më shumë se gjysmëore pasi disa deputet majorancës kanë shkuar të konsumojnë drekën, ndërkohë që një pjesë e opozitës vazhdon të jetë këtu. Arsyeja pse po nuk po nis dëshmia e ish-ministrit Beqaj është fakti se ai kërkon një ndihmë me një ekran, me një monitor për të shfaqur sipas tij një prezantim me video dhe me fotografi që ilustrojnë çështjen për cilën ai ishte në hetim edhe nga ky komision, që është sterilizimi dhe check-upi në shëndetësi. Ilir Beqaj tha se tashmë ligji i njeh atë të drejtën për një deklaratë kontekstualizuar dhe meqë konteksti nuk është viti 2024, por është viti 2014 sipas tij, nuk mundet që përveç se përmes pamjeve filmike tu tregoj deputet vehetues se si ka qenë autoklavat apo sterilizimi si bëhej në kohën kur nuk ishte bërë kjo marrëveshje koncensionare. Por opozita kundërshton duke thënë se nuk mundet dhe nuk ka pasur as praktikë të mëparshme, nuk ka as teknologji dhe nuk është e pranueshme sipas opozitarëve që të mbahet një konferencë shkencore me pamje, me projektor, me monitor, me PowerPoint. Gjë që është kundërshtuar nga majoranca, e cila kërkon të jepet e drejta Ilir Beqajt. Si që po shkojnë debatet me ndërprerjet e një pasnjëshme deri në këto momente, duket si kur ka një po theme, një skenar të qartë që njëra palë që është në këtë rast opozita të mos lejoj prezentime në PowerPoint dhe zotit Beqaj, nërkohë që Plaren Dreca, nën kryetari i këtij komisioni, i tha zotit Beqaj se nuk duhet i përgjigjej asnjë pyetje pa u marrë vendim për prezentimin e tij me PowerPoint. Pra duke i thënë se nuk mund vazhdosh që zonjës Vogshi t'i japësh përgjigje nëse ne nuk marrim një vendim nëse ti duhet ta bësh apo jo prezantimin tënd në PowerPoint. Gjithsesi, aktualisht që po flasim, disa deputet janë larguar nga salla, disa janë këtu, majoranca është duke drekuar siç ta njoftoi, ndërkohë që zoti Beqaj është marrë nën kujdesin e oficerëve të policisë që shoqëruan, ata ishin të njëjtë që shoqëruan dje biznesmenin Rapaj, por më që dje u shkaktua një incident dhe një i paraburgosur u lejua të bisedonte gjatë me një deputet tjetër përkatësisht vullnetësinë dhe pas vretjeve që kanë marrë nga shefet e tyre, sot oficerët të policisë janë treguar shumë kujdesshëm në çdo rast që patur ndërprerje e kanë marrë zotin Beqaj në një ambient të posaçëm me zyrë vërdall kësaj salle, duke mos lejuar kontakte me deputetë të tjerë si një reflektim ndaj asaj që ndodhi dje. Dhe presim që pas 30 minutash parafërsisht të rinis mbledhja me shpresë që mund të rinis edhe dëshmia në rast se ajo nuk dështon pas këtij pike, nëse duhet apo që prezantimi të bëhet në PowerPoint. Gjasë edhe qëndrimi për formën e prezantimit zotit Beqaj dhe marrjen e tim pyetjen nuk do të ketë ndryshuar, po pse është kaq e rëndësishme, Siona?
Sidomos opozitës si intereson që Beqaj t'ia përgjigje në këtë komision. Ka që rëndësi ka forma se si ai do të paraqitet? Ata e din dhe janë njohur mes avokatit zotit Beqaj se volumi është i madh. Zoti Beqaj është bërë i famshëm në SPAK për qindra mira faqe që merrte me karrocë për ti studiuar apo 10 orëve që hynte në SPAK kur ishte ende i paarrestuar dhe studentat i dosën atij për sterilizimin. Kështu që edhe prezantimi i sotëm, me sa un kam mësuar nga administrata e komisionit, është rreth 200 faqe. Dhe prezantimi i 200 faqe paraprakisht pa ndërprerje do të ishte një mundësi shumë e mirë për Ilir Beqajin për të bërë një mbrojtje të mirë dhe do të zgjaste shumë orën e komisionit derisa vinte rada për pyetje nga ana opozitës. Opozita nuk dëshironte të gjojë Ilir Beqajin, për ato çfarë dëshironi Ilir Beqaj të flas. Opozita dëshironte të bëj pyetje që ajo do për Ilir Beqajin. Dhe për këtë arsye ata përpiqen ta shmangin këtë moment, pra të mos i dhënë mundësinë një deklaratë kaq të gjatë zotit Beqaj, në mënyrë që të hyjnë menjëherë tek pyetjet në mënyrë që sipas tyre të realizojnë qëllimin, ta gozhdojnë të ekspozojnë abuzimin me koncesionet e sterilizimit dhe check-up-it. Kjo është arsyeja pse në fakt nuk është problem forma me PowerPoint apo me letra apo me laptop. Problem fakt është volumi, dhe në qoftë se sot Beqaj jepet mundësia për ta bërë këtë, ai do të marrë shumë orë për të folë edhe për të shpjeguar dhe në këtë fazë të një deklarate paraprake nuk i lejohet komisionit të ndërpres. Pra, nëse i lejohet këtë deklaratë paraprake, do duhet që ai të marrë gjithkohon që çmon për ta bërë këtë. Përndryshe do duhet presë deri në fund të opozitarët për të bërë pyetje. Çka do të ishte një po themi një mos ekonomi kohe, nëse mund ta them kështu, dhe nuk i le verdis në këtë rast opozitën, por ndërkohë mund t'i le verdis palës tjetër e cila e mbështet zotin Beqaj, ish kolegu natyre në këtë format që ka zgjedhur. Edhe pse në fund fare mund të rezultojë si një pretekst që kjo dëshmi të dështojë dhe ky komision hetimor të mbyllet pa marrën pyetje personin kyç që është ministri i shëndetësisë në atë kohë kur janë firmosur të dy kontrata koncesionare. Falenderoj. Falenderoj Siona Konomi për detajet që sollën në lidhje me zhvillimet disa orëshe të cilat kanë penguar edhe dhënien e dëshmisë së ish ministrit të Shëndetësisë Beqaj që mbritin me pranga sot në komisionin e timor për të dhënë dëshminë e tij. Pra duket se situata ka mbetur këtu. Aktualisht palët janë në një pushim dreke për të konsumuar vaktin e drekës, konkretisht siç njoftoi kolega Siona Konomi dhe mbetet për të parë se si do të ecin debatet edhe ato të ketë një zgjidhje në lidhje me formën se si zoti Beqaj mund të japë dëshminë e tij në orët në vijim në komisionin e timor për sterilizimin.